Le të merrem me funksionin e coptimit të fjalëve. Pra nëse jepet një string i caktuar, detyra jonë është që ne këtë string ta ndajmë në fjalë të ndryshme, në word të ndryshme. Për shembull, ne do donim që ta ndanim atë me ky, fjalën ky me vete, fjala është fjala një dhe fjala string të ndalim me vete. Për ta bërë këtë gjë duhet që ne të përdorim këtë konstante, pra i quhet is string dhe streaming dhe përdoret në pjesën SSS dhe në pas merret si parametër së të re. Dhe le të heq nga komenti dhe nëse do të bësh run do shikoni që ajo do nxjerrë një mesazh, një error, do thotë që nuk e njeh. Atëherë do duhet që ne të përfshijmë një thurje include ka një librari i quhet ss stream. Edhe shikoni. Atëherë, për momentin ne s'kemi asnjë gabim dhe ndërkohë s'kemi bërë asnjë output. Çfarë ndodhi tani? Tani thjesht ajo u coptua, pra stringu u nda në fjalë, në word. Dhe me qëse ajo nda në word, ne mund të deklarojmë një string dhe me them word. Po, në momentin që ai është bërë në word, ne secilën prej fjalëve me anë të një while mundemi ta afishojmë. Si mund të afishojmë? Atëherë i themi ss dhe këtë ndarje të fjalëve, ajo ne mund ta çojmë tek variabli word. Nëse do duhet të afishoj atë, thjesht me anë të një out, mund të afishoj word, pik, ose thjesht word, dhe pa afishoj thjesht me një hapësirë për shembull. Do të shikoni, automatikisht dalet të gjitha fjalët. Nëse do t'i dallosh, mund t'i vendosim një vit të tillë, që të kuptoni që çfarë ndodh për shembull. Ai afishon fjalën e parë dhe në pas do vendos një vi, mund të vendosim çfarë duam ne. Tjetër, nëse ti kërkon që të numërosh se sa fjalë ka ky stringu, mund të veprojmë në këtë formë, mund të deklarojmë një numeratore me emrin nam dhe japim një vlerë fillestare. Sa herë që ajo futet në cikël, ne mund ta shëmatojmë atë në plus dhe mund të themi që bëj një end line pra në pjesën e poshtme dhe mund të themi që numri i fjalëve në string në string dhe këtu mund të afishoj thjesht ta shoj. Pa i bëri outputin e çdo fjale me vete dhe ndërkohë afishoj edhe variablin ton që 4 është numri i sasisë së fjalëve. 1, 2, 3 dhe 4.